Mirëmbrëma zonja dhe zotrinj, do të jemi së bashku në edicionin e lajmeve këtu në kanalin 7, ku ndër të tjera do të ndiqni. Parlamenti voton mes tensioneve ministrat e rinj dhe kryetaren e re Lisa Spiropali. Opozita kërkon debat dhe bllokon foltoren e kuvendit. Zjarret rrethojnë Shëngjinin, luftë nga ajri e toka me flakët që afrojnë shtëpive dhe hoteleve, banorët dhe turistët evakuohen nga zona e rrezikut. Hapet gara për ndërtimin e portit të ri tregtar në Porto Romano, kryeministri thotë se investimi forcon rolin strategjik të Shqipërisë në Mesdhe. Shpërtim tritoli në një lokal në Velipoj, eksplozivi shkakton vetëm dëme materiale, ngjarja dyshohet se lidhet me konfliktet e pronësisë. Vjojmë e gjërësisht me lajmet mes kundërshtimeve të forta të opozitës, parlamenti votoi këtë të martë pas dite ministrat e rinë të qeverisë. Elisa Spiropali mori 75 vota pro e 4 kundër në krye të kuvendit, duke premtuar bashkëpunim me partinë demokratike, por deputetet opozitar kërkuan debat për ndryshime dhe blokuan edhe foltoren. Kaj, votoni ju lutëm. Me 75 vota pro dhe 4 kundër, Elisa Spiropali u zgjodh kryetare e parlamentit mes protestës dhe revoltës së opozitës. Deputetët demokrat kërkuan që zgjedhja e kryetares së kuvendit dhe votimi i ministrave të rinj të shoqërohej me diskutime dhe rrëzimi i kësaj kërkese çojnë në këmb deputetët e Partisë Demokratike. Për shkak të bllokimit të foltores, votimi për kryetaren e kuvendit nuk u bë me kuti, siç ka ndodhur tradicionalisht, por u përdor votimi elektronik. Pavarësisht protestës së opozitës, në fjalimin e parë si kryetare e kuvendit, Elisa Spiropali premtoi bashkëpunim me Partinë Demokratike në kuvend. Ju që jeni mësuar të debatoni me mua në këtë sallë e përtej saj, shpesh më ashpër se sa butë. Dijeni se do t'ju shoh njësoj përball, po nuk do të më keni përball. Do të më gjeni vullnet mirë në krahun tuaj të djathtë. Gjatë seancës ra në sy se dy deputetët e PDI-u, Gëzim Ademaj dhe Nusret Avdulla, morën pjesë në votimin për Elisa Spiropalin dhe për ndryshimet në qeveri. Dy deputetët e PDI-u votuan pro Taulan të Ballës si ministër për marrëdhëniet me parlamentin dhe abstenuan për ministrat e tjerë. Akuzat publike të Arben Ahmetajt janë mbështetur nga Sali Berisha. Kreu i Partisë Demokratike tha se deklaratat e tij kundër kryeministrit Rama po i rrezikojnë edhe jetën. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha për të dytën herë ka dalë në mbrojtje të ish-zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj. Arben Ahmetaj, ju dëshmoj mërëm shqiptarve atë që opozita e ka thënë me 10-10 herë se akshi është kopshti privat i Edi Ramës, se dhe Linda Ramës. Ju kujtoj qytetarëve se akshi ka bërë në këto vite në dhunim flagrant të ligjeve themelore të një shteti dhe të ligjeve të prokurimit rreth 200 tenderime sekrete. Kundrejt 12 tenderimeve që janë kryer nga Shërbimi Informativ dhe Prokuria gjatë viteve 2005-2013. Sipas Berishës, Ahmetaj artikuloi të njëjta denoncime që ka bërë edhe opozita për kryeministrin Edi Rama. Partia Demokratike ju bën thirrje autoriteteve helvetike të mbrojnë jetën e dëshmitarit tashmë të opinionit publik, Arben Ahmetaj, mbasi jetë e ti, kërcënohet në mënyrën më serioze nga kreu i mafjes shtetërore më të rrezikshme në Europë, Edi Rama. Edhepse Arben Ahmetaj ka qenë ndër vite një prej politikanëve socialist që PD ka akuzuar më shumë për korrupsion, prej momentit që ka artikuluar akuza publike ndaj kryeministrit Rama, ai është kthyer në një pikë referimi në betejën politike të PD-s.
Pas ministrave të rinj, presidenti dekretoi edhe ndryshimet e fundit në kodin zgjedhor. Kreu i shtetit kërkoi nga institucionet që ta konsiderojnë prioritet absolut zbatimin e votës së emigrantëve. Ndryshimet në kodin zgjedhor të dakordosura dhe të votuara në parlament me votat e Partisë Socialiste dhe Demokratike u dekretuan edhe nga presidenti Bajram Begaj. Votën e diasporës për parlamentaret e 2025-s, kreu i shtetit e cilëson si një vendim historik për politikën dhe i kërkon institucioneve përgjegjëse që mundësimi i votimit nga jashtë të përbëj krye detyrën e tyre. Presidenti i Republikës mbështet dhe nxit institucionet e ngarkuara që të caktojnë prioritet absolut masat dhe përgatitjet për të implementuar votën nga jashtë vendit në zgjedhjet e ardhshme parlamentare dhe për ta shndruar këtë procedurë në një histori të plot suksesi. Për debatin e krijuar pas vendimit të PS dhe PD për të mbyllur listën në 1/3 dhe vetëm pasaj zgjedhësit mund të ushtrojnë votën parapëlqyese, presidenti vlerëson se vendimarrja është në përputhje me vendimin e gjykatës kushtetuese. Gjykata kushtetuese ka konsideruar kufizim disproporcional vendosjen e mekanizmit të hersit në përmasën që kishte ligji i vitit 2020. Ndryshimet e reja e kanë hequr mekanizmin e hersit dhe kanë pranuar ndarjen sasiore që vendos dispozita kushtetuese, sipas të cilës ligji për zgjedhjet garanton që votimit parapëlqyes t'i nënshtrohen jo më pak se 2/3 e listës shumëemërore dhe të siguroj përfaqësim gjinor. Mbajtja e raportit në kufirin e mësiprëm të kësaj dispozite nuk lë vend për të debatuar kushtetueshmërinë e një kriteri që është vendosur nga vetë kushtetuta. Në sqarimin e tij, kreu i shtetit shkruan se nuk i takon institucionit të presidentit të jap një qëndrim për formulën e listave të kandidatëve për deputet. Nëse votimi parapëlqyes duhet të ndjekë këtë raport apo duhet të jetë më i zbutur brenda marzhit që lejon kushtetuta, kjo është çështje vizionesh dhe kompromisesh politike e ligjore, për të cilat presidenti i Republikës nuk ka tagër dhe nuk mund të mbajë qëndrim, përndryshe do të vepronte në kundërshtim me parimin e ndarjes së pushteteve. Ndryshimet në kodin zgjedhor të dekretuara nga presidenti japin rrugën votës së diasporës dhe formulës së re të zgjedhjes së deputetëve. Pas votimit të fletorën zyrtare dhe hyrjes në fuqi të kodit elektoral të ndryshuar, do t'i takoj KQZ-s të nxjerrë të gjitha aktet normative, kryesisht për votën e diasporës që përbën edhe sfidën kryesore për parlamentaret e 2025-s. Zgjedhjet për kryetarin e bashkisë së Himarës do të mbahen në 4 gusht. Gjykata administrative e shkallës së parë ka rrëzuar kërkesën e Alfred Bellerit dhe partisë Bashkimi për të drejtat e njeriut, të cilët kërkuan shfuqizimin e dekretit të presidentit të Republikës, i cili caktoi ditën e diel për zhvillimin e zgjedhjeve në Himar. Partia Bashkimi për të drejtat e njeriut pretendoi se dekreti i presidentit për datën e zgjedhjeve ishte i paligjshëm, pasi Begaj nuk ishte pritur që ish-kryetari i bashkisë së Himarës Alfred Bellerit të përfundonte procesin ankimit, por këto pretendime u hodhën poshtë nga gjykata dhe tani mbetet për t'u parë nëse Belleri e PBD1 do t'i drejtohen apo jo apelit, duke tentuar për herë të fundit të anulojnë zgjedhjet në Himar. Megjithatë, zgjedhjet për bashkinë e Himarës janë vetëm 5 ditë largë, ka pak gjasa që të kemi një vendim të apelit deri në datën 4 gusht. Shëngjini po përballet me një situatë alarmante nga zjarret, ndërsa banorë dhe turistë janë evakuar nga zona e rrezikut. Megjithë ndërhyrjen nga ajri me helikopter, flakët kanë përparuar drejt banesave dhe resorteve. Situata nga zjarret vijon të mbetet kritike në Shëngjin. Flakët kanë dalë jashtë kontrollit, pavarësisht se është punuar gjatë gjithë natës dhe gjatë ditës për shuarjen e tyre. Flakët u janë afruar hoteleve dhe banesave, duke bërë që të evakuohen banorët e turistët e shumë që po pushonin në zonë. Përveç forcave zjarfikse, në terren është angazhuar edhe helikopteri Cougar, 40 mjete zjarfikse dhe 150 forca operacionale, por pa sukses, çka e ka detyruar Ministrinë e Mbrojtjes të kërkojë ndihmë mekanizmit evropian të mbrojtjes civile për 2 avion Canadair. Nga ora 7 e mëngjesit të 30 korrikut, ka nisur ndërhyrja nga ajri me helikopter me shpresën për të neutralizuar vatrat e zjarrit, e ndërsa policia bllokoi rrugën që të çon drejt zonës turistike të Ranës së Hedhun për të shmangur rrezikun për banorët e turistët. Arben Cara, drejtori përgjithshëm i mbrojtjes nga zjarri, tha se era e fortë bën të vështirë normalizimin e situatës. E vetmja gjë që mund të bëjmë është ndërhyrja nga ajri, gjë cilën e kemi bërë. Ne kemi shpërndarë automjete zjarfikse në gjitha drejtimet në mënyrë që të ruajmë qytetin, të ruajmë biznesin
të cilën kemi bërë deri tani, asnjë banes, asnjë biznes nuk është prekur nga zjarri. Në orët e vona kemi bërë dhe evakuimin e gjithë turistëve tuaj apo shqiptar për sigurinë e tyre. Në një moment të dytë, kur ne ta shikojmë që vatra e zjarrit është mbyllur, atëherë ata do të rikthehen fushimeve të qiellit të tyre. Zjarret në malin pranë Shëngjinit nisën pas ditën e 28 korrikut dhe u riaktivizuan pas ditën e së hënës. Megjithëse u ndërhy nga ajri me helikopter, izolimi i flakëve ishte i pamundur. Vatra të reja zjarri janë shfaqur edhe në zona të tjera të vendit. Situata më kritike është në bashkinë e Maliqit, ku flakët janë prapur nga era në një masiv të gjerë pyjor. Zjarret e shumta kanë përfshirë edhe disa zona të Juglindjes. Flakët kanë marrë përpara për masat e mëdha të pyllit të Bodës së bashkisë së Maliqit. Për të vënë flakët nën kontroll janë angazhuar 35 forca zjarfikse dhe vullnetar. Në kushte ekstreme, punonjësit e shërbimit zjarfikës së bashku me dy mjetet e tyre u detyruan të largohen nga vatrat e mëdha pasi u rrezikohej jeta. Ata krijuan korridore për moslejimin e zjarrit drejt sipërfaqeve të tjera me pish, por është kërkuar edhe ndërhyrja nga ajri. Kryetari bashkisë Maliq, Gëzim Topçiu, tha se situata doli jashtë kontrollit për shkak të erës së fortë dhe temperaturave shumë të larta. Situata u stabilizua në momentin e parë, tani ka dalë pothuajse jashtë kontrollit. Po presim orët e vona të natës apo një qetësim të erës edhe situatës për të ndërhyrë pasi vërtet situata është shumë e qetësuar. Ndërkaqe edhe në Elbasan zjarret po shkaktojnë dëme të mëdha. Një vatër është shfaqur në malet e Zavalinës. Vendosja e flakëve nën kontroll është e vështirë për shkak të terrenit malor. Përveç zjarfikësve janë angazhuar edhe forcat e ushtrisë e emergjencat civile. Po ashtu në Gjirokastër, zjarfikësit vijojnë luftën me flakët në malin e Gjerë. Strukturat e emergjencës, pushtetit vendor dhe vullnetar kanë qenë në gatishmëri për të ndërhyrë në çdo situatë, nëse flakët do t'i afrohen qytetit dhe rrethinave. Një lokal në zonën e Rjollit në Velipoj është bërë shënjestër e shpërthimeve me tritol për herë të dytë brenda pak muajsh. Fatmirësisht, eksplozivi ka shkaktuar vetëm dëme materiale, ndërsa policia dyshon se ngjarja lidhet me konfliktet e pronësisë. Një tjetër shpërthim tritoli ndodhi në Velipoj. Ngjarja u regjistrua në zonën turistike ku rreth orës 3:45 minuta të mëngjesit të kësaj të martë, ju vendos një sasi lëndë plase lokalit në fshatin Rjoll. Një person i maskuar ju afrua biznesit në pronësitë Andis Danaj, i njohur edhe si Paris Preka. Pasi doli në pjesën e pasme, hodhi lëndën plasë në tarazën e lokalit dhe u largua me shpejtësi. Fatmirësisht nga shpërtimi nuk pati persona të lënduar, megjithse njëri nga pronarët ndodhej aty pranë, por vetëm dëme materiale. Kristian Preka, bashkëpronari i lokalit, tregoi se ky është rasti i dytë në pak muaj që ndodh një sulm i tillë ndaj biznesit. Mbrëmë ka ora 3 natës. Kam marrë vllajin telefon. Ka thonë hajde Shvejtës se ka në herë lanë plasë se në restoran. Ashtë herë 200 ullë, dhe që ishme herë në dytë, vlaj rrinë këto në rrunë objektin vetë. Për fatë mirë, vlaj ka qëllu pak metra më nesës dhe veni ku është për thuj landa. Edhe s'ka pas dame fizike. A i nuk e fshesh zhgënjimin pasi 10 vjetë më parë u këthuje nga Gjermania për të investuar në vendin e ti dhe po përballet me të tila sulme. Unë jam emigrant në Gjermani të 80 vite, jam në në shtetësi Gjermane, unë jam pa të arsyshme me ba një investim këtu, në venin tem. Edhe nuk e di, shifë që ndohë. Grupit hetimor pritet i vinë në ndihmë kamerat e sigurisë të biznesit që fiksuan lëvizjet e autorit. Një nga pistat ku po jeton policia janë konfliktet e pronësisë. 5 akuza rëndojnë mbi krye prokurorin e Vlorës Aurel Zarkas. Pak bëri të ditur këtë të martë sa i ndërhyri në disa raste për të lehtësuar pozitat e të dyshuarve kryesor në dosjen Toyota Yaris. Krye prokurori i Vlorës Aurel Zarka ka shkelur ligjin të paktën 5 herë duke përdorur pushtetin për të ndërhyrë në çështje ligjore. Spak thot se mbi të dhe 3 personat e tjerë që nuk janë kapur ende nga policia, rëndojnë akuzat e rënda të korrupsionit pasiv dhe aktiv, ushtrimi ndikimit të paligjshëm, zbulimi i akteve ose të dhënave sekrete dhe trafikimi narkotikve. Spak njoftoi zyrtarisht se drejtuesi i prokurorisë ishte vënë në ndjekje penale pasi ka ndikuar në 8 raste për të parandaluar ndëshkimin e mundshëm ligjor ndaj personave që dyshohen përgjegjës për disa krime.
vetëm ndaj kushrinjve Vladi, që lidhen me dosjen e famshme Toyota Yaris, ku u kap një sasi rekord parash të sekuestruara ndonjëherë në Shqipëri prej 3.4 milion eurosh. Prokuroria thot se Zarka ka ndërhyrë 4 herë. Referuar informacioneve nga organi posaçëm i akuzës, ndaj Alfred e Elvis Vladit, ai madje ka ndërhyrë edhe kur nga gjykata belge e shkallës së parë është kërkuar ndihmë juridike. Ndërkohë Radovan Çela ka shërbyer si avokati i kushrinjve Vladi pas sekuestrimit të parave që vinin nga Belgjika. Kryeprokurori Zarka sipas SPA ka ushtruar ndikim të palishëm edhe në një tjetër hetim për të shumë kërkuarin Suel Çela që i fshihet drejtësisë në Dubai, një hetim pasuror ky që në fakt po kryhej nga vet prokuroria e posaçme. Ky e fundit thot se Aurel Zarkës i ka ardhur në ndim oficerja e policisë gjyqësore Riona Dautaj, që së fundmi po studionte për magjistraturë. Aurel Zarka u arrestua në orët e para të mëngjesit të 29 korrikut gjatë një operacioni të SPAK dhe BKH-s në Vlorë, ndërsa nuk janë ekzekutuar ende masat për magjistratën Riona Dautaj, avokatin Radovan Çela dhe biznesmenin Astrid Vladi. Në provat që ka siguruar SPAK, janë zbërthime të komunikimeve të Zarkës dhe të magjistratës Dauti në aplikacionin Sky ECC. Madje mësohet se prokurori Aurel Zarka kishte pasur 4 llogari të aplikacioneve në Sky. Ndërkohë, Këshilli i Lartë i Prokurorisë do të mblidhet ditën e mërkurë ku pritet pezullimi nga detyra i prokurorit të Vlorës. 15 kompani të huaja janë në garë për ndërtimin e portit të ri të Porto Romanos. Kryeministri Rama tha se projekti do të forcojë rolin strategjik të Shqipërisë, pasi do të ketë edhe krahun e tij ushtarak duke i ofruar një bazë të re NATO-s. Pashtu porti do të rrisë ndjeshëm fluksin tregtar. Hapet gara për ndërtimin e portit të ri tregtar të Porto Romanos në Durrës. Ajo do të jetë ndërkombëtare. Panisur zyrtarisht, kryeministri Edi Rama tha se kanë shfaqur interes 15 kompani të huaja, mes të cilave edhe 5 më të njohurat në fushën e ndërtimit të porteve në Evropë dhe përtej saj. Në nisje të garës, kërkesa e Edi Ramës për kompaninë holandeze Royal Haskoning e ngarkuara për të ndjekur gjithë procesin, nga përzgjedhja e fituesit deri te zbatimi në terren i projektit ishte. Historia ka treguar që nëse këto kompani gjejnë shesh, bëjnë një përshesh aq të madh sa atë shumën në fillim të tenderit, ta çojnë katërfish pa asnjë problem, nëse ti nuk e peshkatar peshkaqenësh në tokë. Royal Haskoning nga ka sjell peshkatarin e dur për t'i mbajt peshkaqenët brenda rrethit të rregullave dhe të parashikimeve. Harojeni peshkaqenin, atë shkoni bëheni në ndonjë vend tjetër jashtë Evropës ku ka plot porte që ndërtohen. Qeveria thot se porti i ri tregtar, shumë thish, më i madh nga i vjetri për nga kapacitetet pritëse dhe përpunuese të mallrave, do të rrisë në 3% të ardhurat në prodhimin e përgjithshëm kombëtar dhe po aq rolin strategjik të Shqipërisë në mesdhe. Që do impaktoj sigurinë tonë, sepse do të ketë edhe krahun e vet ushtarak. Duke i ofruar NATO-s një bazë të re ushtarake, ky port që do të lidh përmes hekurudhave që do të ndërtojmë dhe përmes dy porteve të thata që do ndërtohen në Prishtinë në Strug, do të orientojë shumë flukse tregtare. Dhe jo vetëm kaq, Edi Rama është besim plot se me portin e ri tregtar në Porto Romano do t'i jepet goditje edhe aktivitetit kriminal, kryesisht atij të trafikut të kokainës. Plag që ka bër në vazhdimsi dëm të madh aspektin socioekonomik, sepse e dim shumë mirë që gjitha e rrëmuj dhe gjitha i kaos për shumë e shumë vite ka qënë edhe një zonë e erët e vërmëtarive të palishme dhe kriminale. Projekti i ri parashikon një port dyfish më të thellë, një terminal kontenierësh të automatizuar treherë më të madh dhe një sipërfaqe të zgjeruar të dedikuar për ente tregtare që do të ndërveprojnë me të. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet, unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.